Mirë se vini. Këtu është pasaporta ime. A keni ndonjë gjë për të deklaruar? Po, un kam diçka për të deklaruar. Jo, nuk kam asgjë për të deklaruar. Un jam këtu për biznes. Un jam këtu për pushime. Un do të jem këtu një javë. Un jam duke qëndruar në hotelin Marriott. Ku mund ta kërkoj bagazhin tim? Ku është dogana? Ju lutem, mund të më ndihmoni me çantat e mia? Ju lutem, mund të më ndihmoni me çantat e mia? Mund ta shoh biletën tuaj të bagazhit?